Durrësi është simboli i qytetit në të cilën është shkatruar trashëgimia kulturore dhe nuk ka pasur asistencë për ta mbrojtur identitetin dhe historinë tonë të përbashkët. Dhe pikërisht në Durrës ndodhem, në amfiteatrin e Durrësit. Ne kemi bërë një betejë për trashëgiminë kulturore duke u nisur që nga koncesioni i Butrintit. Por me sa duket ai nuk do të jetë koncesioni i vetëm. Kjo perl, amfiteatri i Durrësit, banjat romake, forumi bizantin, parashikohen në planin e ri të menaxhimit Ministrisë Kulturës bashkë me ADF-n të jepen me koncesion. Me siguri, përfituesi do të jetë i njëjtë me Butrintin, por dhe në qoftë të ndryshëm, parimi është një lloj, do të jepet një privati. Do të jepet një privati pikërisht zona historike, zona arkeologjike, zona me bileta, aty ku prodhohen të ardhurat dhe aty ku vinë parat. Kjo strategji e Ministrisë së Kulturës e ka rrugën e hapur nga Ligji i Trashëgimisë Kulturore i vitit 2018. Ligj ky që parashikon që çdo fondacion privat mund të marrë me koncesion pasurinë tonë kombëtare, trashëgiminë tonë kulturore. Pikërisht për këtë un kam kërkuar ndryshimin e neneve që i hapin rrugë privatit për ta marrë dhe administrimin e pasurive kulturore vetëm nga shteti ose nga fondacione publike ku shteti ka rolin majoritar. Kjo është ndarja që ne kemi në mënyrën e menaxhimit trashëgiminisë kulturore. Duam ta ruajmë identitetin, duam ta ruajmë historinë, duam të përgjigjemi brezave të ardhshëm apo duam ta trajtojmë si mall tregtar që ja japim një privati për interesat e pasurimit. Këto janë rrugët dhe ne kemi mundësinë që t'i tregojmë çdo shqiptari që betejë jon është e vërtet dhe që betejë jon do të vazhdoj. Koncesioni i Durrësit do të është koncesioni i radhës ku ne do të bëjmë betejë, ashtu siç nuk do t'a lëmë pa quar në gjykatë kushtetuese koncesionin e Butrintit. Ne besojmë se shqiptarët meritojnë të kenë një histori të përbashkët, meritojnë të kenë identitet të mbrojtur dhe të ruajtur nga shteti. Projekti Durrësit bëhet edhe më tragjik kur mendon fatin edhe të banorve të cilët kanë një jetë që jetojnë rreth e qark kësaj zone dhe parashikohet që do të largohen nga shtëpitë e tyre. Por pa transparencë, pa i thënë se ku do shkojnë, pa i thënë se si do të realizohet transferimi i tyre, kur kanë prona me vlera të tjera në mes të qytetit, parashikohet të trajtohen për të çuar në spital apo në zona tjera. Pra ky projekt ka shumë pikë pyetje, jo vetëm për trashëgiminë kulturore, por edhe për interesin e drejtë për drejtë të qytetarëve të Durrësit. Ndaj dhe ne do ta ndjekim hap pas hapi. Betejë jon për trashëgiminë kulturore është betejë për Shqipërinë. Shumë faleminderit.